Franca ka shtuar masat për shkak të COVID-19 dhe një masë e re e marrë së fundmi për natën e ndërrimit të viteve është ajo në të cilën Franca do të shtojë rreth 100.000 forca policore në prag të vitit të ri në mënyrë që të sigurojë ndalimin e lëvizjeve të qytetarëve francez, por njëkohësisht dhe festimet që ata mund të kryejnë pas orës 20:00. Këtë lajm e ka bërë të ditur dhe ministri i Brendshëm i Francës, Gerald Darmani, i cili njëkohësisht ka theksuar se këto masa policore do të ndërmerren njëkohësisht edhe për faktin për të garantuar siguri për shkak të kërcënimeve nga sulme terroriste të marra më përpara në Francë. Për sa i përket natës së ndrimit të viteve në Francë, qytetarët mund të presin mysafirët në shtëpi, por janë të ndaluar të largohen në rrugët e Francës jashtë orarit të përcaktuar nga shtet rrethimi vendosur. Ndaj ata duhet të jenë brenda në orarin 20:00 deri në orën 6 të mëngjesit të datës 1 janar. Do të vendoset një gjop prej 135 eurosh, e cila mund të jetë deri në 3750 euro për qytetarët e cilët do të përsërisin shkeljet e cilat janë në kundërshtim me masat e marra. Nga të dhëna që ne kemi nga Instituti Johns Hopkins, janë rreth mbi 2.600.000 persona të prekur në Francë nga COVID-19.